dhe si është e mundshme që një shtet i kaqë gjenocidial, i cili ka bërë 4 lufta në ish Jugosllavinë, të shiten teknika më moderne të cilat do duhet të kenë vetëm shtetet e NATO-s. Dhe unë nuk jam ekspert, sigurisht i çështje vushtarake, por ka gjasa shumë të mëdha që këta aeroplanë të armën, nëse përfundojnë në Serbi, fare lehtë mund të përfundojnë edhe në Rusi. Pse jo? Meqense ata quhen si popull vëllezër dhe gjithmonë deklarohen zyrtarë të Serbisë që do t'i ndihmojnë Rusisë dhe që kur nuk do t'a lejnë pra një plan i mirë menduar, po thoni avokat, që një skenari mundshëm. Vučić si pasar si Miloševićit po e lun lojen e Titës, i cili ka qenë një diktator për rreth 50 vite në ish Jugosllavinë dhe i cili ka qenë, themi kështu, lojë e njëjtë me Perëndimin dhe me Lindjen dhe me shtetet të tjera. Do thotë merrte lek nga të gjithë, ndërsa pozicioni i ish Jugosllavisë ishte strategjik sepse ishin dikon rreth 23-4 milion qytetar, ishte, themi kështu, pozicioni tepër strategjik për të dy fuqit botërore që kanë qenë natko, Bashkimi Sovjetik dhe Alianca e NATO-s, dhe ishte një lojë, themi kështu, si lojë ndërmjetësimi. Dhe duket që një territor faktikisht i ndërmjet, jo ndërmjetësimi. Dhe duket që Vučić që ndoshta po e luan këtë lojë që tjetë i mirë me të gjithë, por në esencë të gjithë e dinë se Serbia është faktori vetëm destabilizues. Dhe po e duhet të pranojmë, duhet pranojmë që dhe Vučić nuk është në pozicionin e tij më të mirë, duke patur parasysh edhe mënyrën se si po funksionon politika e brendshme e Serbisë. Shohim, le të themi, një lloj tensioni ndërmjet Vučić dhe Vulin, është ajo lufta për influencë. Dhe tashmë ka ndalë fare qartë dhe fare hapur. Pra Vulin po tenton që të marrë sa më shumë hapësirë, që të ketë sa më shumë hapësirë për të vepruar, sa më shumë influencë, ndoshta edhe të zër vendin Vučić. Mund ndodhë edhe kjo, dhe pse jo, se prizmin tim janë të njëjtë. Ne kemi pas ditë më parë gjatë vizitës së Vulinit në Rusi. Kush nga ta është më agresiv, Vulin apo Vučić? O këta në marveshje njëre me tjetërin, sepse është loja një, për në Shqipëri pak e mbajnë mend, dhe thotë më heret, kërë Miloševiqi ka qenë në pushtet, dhe thotë kasapi i Balkanit, ka pas dike tjetër i cili ishte më radikal Šešelj. Dhe gjithmonë me ndërkëmtar kur takoj, ishte paga shumë kështu që flisni me mu, sepse për ndryshet do duhet flisni me Šešeljin, i cili ishte shumë më jashpër, shumë më radikal, dhe i cili propagandon të faktikisht haptas gjenocid dhe i popujve të tjerë përveç Sërbe, dhe kërkon të Sërbin e madhe. Duket që politika e njëjtë është edhe Vučićit dhe Vulinit, dhe ne patëm deklaratat të Zotit Stana, zëdhën si të Bashkimit Evropian, javën e kaluar që thotë se unë ajë si pas ti nuk e dinë se nëmën kujtë për fletë Vulin, i cili ishte takim me Putinin. Me qenë se ditën e njëjtë ishin deklarata krejsisht kontradiktore të Vučićit. Vulin deklarante në Rusi në takime zyrtare, nuk ishte takim aty për pushime vjetore, nuk ishte shkuar këj për atë qështje, deklarante haptas që Serbia me Vučićin nuk do të hyjë kur në Bashkimin Evropian dhe në NATO. Deklarata e Vučićit ishte krejsisht e kundërta ditën e njëjtë. Madje refuzoi samitin dhe preferoi të shkonte në OKB. Po, që aspiratat e Serbisë kinse janë për Bashkimin Evropian dhe sigurisht që për NATO-n. Dhe Stana deklaroi, do të thotë, ishte faktikisht Stana direkt në mbrojtje të Vučićit, mirë po, unë besoj që ky si zëdhënës ka shumë pak rol, me qenë se ai sigurisht fletë në bazë politikave që janë Bashkimit Evropian dhe ka shefat të ti. Shtu që Stana nuk mund nuk del të deklaroj diçka në emër të ti, por në emër të Bashkimit Evropian. Dhe duket që është duke u krijuar një konfuzion total se me kënë është Serbia, ndërsa Serbia gjithë ditë deklarohet që është me Rusinë. Dhe si është e mundshme që Serbia të shantazhoj gjithë Evropën, temi edhe shtetet e bashkurat Amerikës duke mas i dhënë kur farë sankcione Rusis për shkak të luftës që po e bën luftë pa drejt, luftë okupuse për teritor në Ukrajinë. Do të të është diçka që ne nuk mund të kuptojmë, truri i shëndosh nuk mund të kuptojmë, për ja që bashkësia të kontarën do njëherë i shef vetëm interesat e veta dhe jo ndoshtat të regionit që do duhet farë let të qetsan të regionin. Në biseta që unë kam bërë edhe në ditët e më parshme me analistë të njohur, me politolog, me profesor të shkencave politike, disa syresh kanë deklaruar që veriu i Kosovës i është premtuar Serbisë.
Dhe ndoshta ndaj vjen ky reagim i ndërkombëtarëve, sepse siç e thash edhe pak më parë, Serbia ka zgjedhur këtë strategji, pra strategjinë e të bërit biznes edhe me vendet e Bashkimit Evropian. Mos ndoshta duhet që edhe Kurti jo ta kopjoj, po të përqafoj këtë lloj strategjie. Po, Kurti është duke bërë krejtësisht çka. Ja është premtuar vërtet, sipas mendimit tuaj, veriu i Kosovës-Serbisë. Këto janë pralla të atyre që dëshirojnë ndoshta që kanë një mani për të dalë sa më tepër në televizor dhe për të ato kamerat high definition, ndoshta po jo erësojnë pak sa trurin. Po të ishte kështu, nuk do të lejohet fare që ne kemi shumë baza të njësive speciale të policisë tonë, të cilat para qeverisë Kurti nuk kanë qenë aty, dhe që këto sigurisht që janë njësi intervenuese për raste të tilla siç ka qenë në Banskë, faktikisht për pak ditë po bën një vit. Me 24 shtator vitit të kaluar. Dhe po të ishte kështu, nuk do të ishte një lejoj një situatë krejtësisht të normalizohet dhe ne vetëm në situatë jo normale i kemi nën betonën në urën e Ibrit, respektivisht në urën e Mitrovicës, për të na kuptuar ata që na shohin. Gjithçka tjetër është si në Prishtinë, gjithçka tjetër është si në çdo qytet të Republikës Kosovës në çdo cep. Do të thotë, po të ishte një premtim i tillë, kjo do të realizohej, sepse çfarë do të bënim ne? Do të luftonim me NATO-n, definitivisht jo. Do të ishim kundër atyre që na ndihmuan edhe për ta shpallur pavarësinë, definitivisht jo. Do të ishte gjykata ndërkombëtare drejtësisë në Hagë në vitin 2010 që betonoi pavarësinë tonë përjetësisht, definitivisht jo. Do thotë këto janë muhabetet të tyre që nuk e kuptojnë realitetin apo duan që të jenë të kundër me logjikën e shtrirjes së sovranitetit të shtetit Kosovës, gjë që kjo 99.9% është realizuar. Kanë mbetur vetëm ta nën betona, të cilat janë faktikisht ndarje figurative, me qenë se ura të tjera përdoren pa kurfar problemi për makina, dhe unë po ju garantoj që se cili që donë prej Tiranës, vjen Prishtinë, prej Prishtinës janë dikur rrëdhë 20 km, shkon Mitrovicë, që është qyteti mëj madhë, po të flasë për Mitrovicën veriore, dhe shef që është krejtësisht një gjendje normale si në Prishtinë. Nuk ka kurfar tensione.